tona thënë më të kam. Përse Duka Gjin Lipa nuk donte që të këndonit ju? Përse? Ju teni, unë qa... Po që, si vendoni, do më thënë, qëfar ju shkondër mënd? Pse nuk e lejoj? Pse nuk ju lejoj që të këndonit? Nuk e di. A i po më thëtë muhe se kam të di ju, unë e pithom ati i të petas, kush. E unë e ju të regohat dhe të gjitha. Qëfar e se ka pas të këndojnë një kënga të? Qëfar? Dhe qëfar ju thaj? Jo, unë e 2000 ku me kënduar 3000 jo. Po përse, nuk dha një arsye, nuk ju dha një arsye. Jo, kërfar arsye, ati si interesanjë. As heronë të Kosovës, ati interesanjë. Parja, Deku, edhe aj kurgjo për këtë kombë nuk ka bo. Këto Dua Lipa tha, to Dua Lipa, asë një përmeni këto gjëra. Po e ka thëmë? E ka thëmë? Mësë një përmeni këto gjëra. Ta Dua Lipa këtë. Kur që s'ka bo për Kosovë? Invalidet e luftës i kemi, kur një koncert për ta s'ka bo? Kur cënë që ka qua s'ku atë? Qëtë më i dirë? A e kënë, a ke qënë një Kosovë në njëra? Po, kam qënë. Kam qënë. Ani? A ke qënë në prekoz atje ku është dertë gjakur? E ti shifë një atë e që shënë metë. Për shka ka në luftu ata? Për shka? 50 ato familje si ka dëmbëre. E a i me thonë në cëki me këndu. Që të kishti në kokë? A e kishe gati këtë për të kësë? Asë me kishe leju, trego, edhe paftesë. Po të vijat të temë se po du me këndu një kongë shënë tira. Unë do t'ju lejoja. A dhe mja shuarë. Unë do t'ju lejoja, vetëm për atë që farë ju përfajsoni. Një grupi njërë, unë do t'ju lejoja. E, në gjopë të apëtëm, nuk ka njeri shqiptarë që ato se kishtë të leju.